Honourable members, they say. Președintia Comisionit Evropian Ursula von der Leyen ka porositur se Unioni nuk do t'jeti kompletuar pa vendet e Ballkanit perëndimor. Në fjalimin rreth gjendjes në Bashkimin Evropian, von der Leyen ka nënvizuar se shtetet e rajonit, si dhe Ukraina, Gjorgjia dhe Moldavia, do bëhen pjesë e familjes së përbashkët evropiane. Ursula von der Leyen u shpreh në favor të formimit të bashkësisë politike evropiane, duke cilësuar se duhet të afrojmë shtetet të kontinentit evropian për te procesit antarësimit. Tash është koha për të investuar në forcën e demokracisë. Kjo pun nis me grupin bazë të partnerve që mendojnë si ne, me miqtan në secilin komb demokratik në botë. Magdalena, stand up! Ne e shohim botën me të njëjtit sy dhe ne duhet të mobilizojmë fuqinë tonë kolektive, ka thonë von der Leyen, duke shtuar se mënyra më e shpejt për të zgjeruar sundimin e demokracisë është të forcohen lidhjet me vendet demokratike në kontinentin evropian. Bashkësia politike evropiane ndryshe është iniciative presidentit francez Emmanuel Macron. Sipas propozimit francez, në këtë bashkësi, e cila do të duhet të formohej gjatë këtij viti, do jenë pjesë të gjitha shtetet e kontinentit, të cilat dëshirojnë të bashkangjiten vlerave të përbashkëta. Në këtë rrafsh planifikohet që pjesë e kësaj bashkësie të janë edhe vendet e rajonit. Për këtë iniciativë, liderët evropian tashmë kanë diskutuar në takimin e qershorit, ndërsa diskutimet konkrete në lidhje me formimin e bashkësisë politike evropiane do zhvillohen në samitin e 6 shtetorit në Prag. Në këtë samit, në mes tjerash, do marrin pjesë edhe liderët nga shtetet e Ballkanit perëndimor.